Mbrëm nga ora 23:35 minuta deri në orën 1:20 minuta, zyrtarët policor të Ministrisë së Punëve të Brendshme, në bashkëpunim me zyrtarët policor të sektorit për punë të brendshme të Tovë dhe Inspektoriatin Shtetëror të Punës, kanë kryer kontroll aksion në një objekt hotelerik në Zherovjantë të Tovës, në pronësi të 33 vjeçarit me inicialet HA nga Bogovina e Tetovës. Gjatë kontrollit të shprivuar nga liria, 52 vjeçari me inicialet GB nga Kroacia, për shkak si është gjetur kokainë, gjithashtu janë ndaluar dhe arrestuar për shkak të punësimit të palishëm, 20 vjeçaria me inicialet PO nga Ukraina dhe 29 vjeçaria me inicialet JG nga Serbia. Të tre personat janë ndaluar në stacionin policor të Tovë për zbardhjen dhe dokumentimin e rastit. Në një kontroll aksion të kryer dje në Gosivar, rreth orës 11, nga zyrtarët policor të Ministrisë së Punëve të Brendshme, Sektori për Punë të Brendshme të Tovë, Departamenti Punëve të Brendshme Gosivar dhe Inspektorati Shtetëror i Punës në Gosivar, për shkak të keq përdorimit të qendrimit turistik, personat me inicialet JA 39 vjeç, SHU 43 vjeç, VU 46 vjeç, SD 46 vjeç nga Republika e Turqisë, RK 54 vjeçar, GB 56 vjeçar dhe AJ 21 vjeçar nga Republika e Shqipërisë dhe MR 55 vjeçar nga Serbia. Përveç këtyre personave, për shkak të sjelljes agresive ndaj policëve në orën 12 në rrugën JNA në Gosivar, personi me inicialet JZ nga Çegrani i Gosivarit, i cili pengonte në kryerjen e veprimeve zyrtare, është arrestuar. Të gjithë janë ndaluar në stacionin policor Gosivar për procedurë të mëtutjeshme, po merren masa për zbardhjen dhe dokumentimin e rastit. Pjesëtarët e policisë të sektorit për punë të brendshme të Tovë, dje në orën 10, kanë privuar nga liria një të mitur nga Kopa Çindolli të Tovës, i cili paraprakisht ishte denoncuar nga 19 vjeçari me inicialet G-ja nga ky fshat, që në mbrëmjen e 23 tetorit, rreth orës 23, në një pikë karburanti në grupçin të Tetovës, e ka sulmuar fizikisht dhe ka lënduar me mjet të mprehtë. Rasti është zbardhur dhe dokumentuar. Pjesëtarët e policisë të sektorit për punë të brendshme të Tovë, dje në orën 17:40 minuta me urdhër të gjykatës, kanë ndaluar 26 vjeçarin me inicialet MJ nga pallçishti i Tetovës për të vuajtur dënimin me burg në burgun e Idrizovës në Shkup, ku shumë shpejt është dërguar dhe dorëzuar.